Bravo, Sirix! Na trego pak më shumë për këtë performancë që ti realizove dhe për këtë veshje. Atëherë, ju më nusë më shku unë stilin e kone komunizmit që janë pantolonat edhe këmishat me këto pjesën e gjatë. Ku nuk i kam bërthy, për i kum lam pak në stilin e Asians që janë që i përdorin kështët jotë më... O më falë, kështë emocione edhe... Jotë më bërthyra edhe që ta cek të, se këto pantolonat i kam... Marë... Ka shumë emocione pak. Se janë kështu si njyra njyra? Andra, Andra? Jo, janë gjyrat që i kam përdorur më shumë, edhe unë i kam sjell në trendin e 2022, se unë edhe vetë i recikloj veshjet në second hand. Nuk mund të flasë se jam shumë emocione, më falë. Qoix, unë e di që ti je emocionuar, por do doja të pyesja, në këtë pik të garës, kush mendon ti që është konkurenti më i fort që mund tjetë për balë teje, me qënëse dhe ti është palur disa herë resht fitues? Atëherë në kam përmend edhe në daily shumë herë, kam përmend komente në rrjetet e mia sociale që unë gjithë shikoj konkurent mirë, se sot ndoshta... Na duhet një emër që ti e mendon që është më i miri dhe një emër që mendon që nuk duhet jetë fare pjesë e 10 konkurentve tjerë. Elisiana është më forta mendoj konkurentja, kurse më i dopti nuk mund ta them. Duhet ta thuash. Kush mendon që është më i dopti? Unë pastaj. Për pjesën e veshjeve. Çx? Për sot? Në përgjithësi. Jo, pëthëm për sot, qifti që ka ardhë, nuk më duk për vetës, së mund të asë ta komentoj, se janë shumë tradicional. Atër, nuk mund të komentojmë qiftin që ka ardhër, unë duat të di në 7 javë, 8 javë sa jemi këtu, kush me ndonë nga këto konkurent që kanë arritur dheri më tani, që ka qënë pjesë që nga filimi, që është më i dopti për ty, dhe së duhet jetë. Se më fukë shumë vështërsi. Duhet e mbam veten që je një ndër konkurentët më të fortë. Atër, Ingridi është shumë stil sjell gjithmonë, Elisiana gjithmonë stil, si fashion designer është shumë e mirë. Dea, mendoj që nuk më ka sjell gjona që unë e kom prit, po që... Pra Dea, mendoj që është me dopta. Po, po, unë e pepras sot me dollë radha e Deas që me komentu unë me shumë qef veshën e Deas. Dea, a me ndonë di që e me dopta dërë konkurentët që këni qënë këtë tja bashkë? Shqitë nga marë bëmë bicikleta e që duke vetja, më duke të fikë si koqë, s'ka më komend. Falimbej. Oke, marim vërësimet e konkurentët të tjerë. Ka e qëmë. Opinga që i kam... Marim për para vërësimet, më pas diskutojmë. Armida dhe Dea, keni qënë sot afër njëra tjetërës dhe keni darë paka shumë të njëtat opinione dhe të njëtat vlerësime. Mos ma afër me Dea nafër se ne bëjmë korend. Ju lutëm. Armida? Drija dhe. Qëfar mund të natuash për QX-in? QX-in e di shumë e dua shumë, duket më shumë si i luki viteve pas 90-ës, pra pas komunismit. Do i eliminoja syzet edhe pse e di që është munduar të modernizoj. QX, unë e ti jemi dy kopjas të vejgjër, vla, unë të duar shumë, gjelemi prap shumë të mirë në gjithë këtë gjënë që sjelim, dhe jemi të pas dëvëndësueshë. Ti mendojnë që aji është kopjas, por nuk e dija e mendojnë që i është gjërë që sa shumë është si batut. Tjetër kund, rejt tjetër kund. Me qënë se po mundohen të nëzirin shumë kopje për një dë, dhe po mundohen nashtë me një tim. Se Dea i akuzon të gjithë për kopje. Unë jam e pare që kopjoj dhe nuk e kam për tur. Jo, ti nuk kopjon, ti punon me stilist. Mos të nga trojmë të gjithë. Më lumë. Ti punon me Lilon. Më lumë. Lilo është dizajnere. Ka ngritur një emër dhe ti e mërë gati. Jo, së shgati, po se nëse i shëfë mesajet edhe idet edhe skicat, ku që ka qua Lilo, së nështë të kryosh një idet tjetër. Okej, falem derit. E para e dyta, edhe nëse inspirojmë, kopjoj dhe punoj me njërës të tjerë, jam shumë krenare, që në fund të ditës... Po pra, po mësa, bëjë si e pa fajshme këtu. Sikur ne tjerë ti imi gjithë këshinë dhe ti imi... Ka mundësi të komentoni veshën ti me me qenë se jam këto edhe... Dhe në fund të ditës unë veshën ti me mbaj me karakterë me krenarinë më të madhe. Nëse ka mundësi. Sa për veshën të ndë? Okej, Dea. Të lutëm të mbaroj Dea. Jo, jo, zutëm që flasën e të flasë i Korbi këtu edhe, hopa. Shnet, që të flasën? Si the Korbi. Si the Korbi.
Ingrid, po, me qënë se te janë. Do në të thosht e kori, po, kori, po, falem deri. Fania, keni në që me përvishën ose të qka, po, da ke bërë shpelar, se nga i gje këto epitete, se nga i shme. Me sa po shumë të kore, me përvishën, dhe i kanë të dorën shumë shprej e frazologjike, më kejtë të ndihër. Po shumë interesant, sa herë dalën në skin, prezentojnë veshën time, dikush ka me bo debat, dikush ka me nxjerë kopje.